Shqipëria është një vend që nuk ndot në nivel global dhe ka energji 100% të rinovueshme, teksa po ndërton një model të turizmit të qëndrueshëm. Kështu është shprehur Ministri e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro në konferencën ndërkombëtare Oqeani Ynë, e cila po mbahet në Athinë. Ministria Kumbaro u ndal tek modeli i lumit Vjosa i mbrojtur si park kombëtar, ku tashmë do të niset dhe projekti për pastrimin dhe trajtimin e ujrave të ndotura që derdhen në të. Lumi Vjosa, i cili nis këtu në Greqi nga malet e Pindit, nuk është vetëm një park kombëtar, por një simbol i rëndësishëm, sepse Shqipëria si vend i vogël që nuk ndot askënd mund të krijojë modele dhe simbole për vendet e vogla. Koncepti i qëndrueshmërisë nuk është një luks, por mënyrë jetese, dhe sfida është si të mbrojmë bashkëjetesën mes natyrës, biodiversitetit dhe njerëzve. Dhe në Shqipëri me 21.5% të sipërfaqes së zonave të mbrojtura, njerëzit janë pjesë e ekosistemeve, prandaj ekoturizmi dhe turizmi i natyrës nuk janë thjesht mënyrë për të krijuar të ardhura, për të zhvilluar ekonomi, por për t'ju dhënë njerëzve që jetojnë aty prej shekujsh një mundësi për të jetuar e për të mos braktisur atë vend. Kjo është Shqipëria me 2.8 milion banor, që priti më shumë se 10 milion turistë të huaj në vitin 2023, duke promovuar zonat e mbrojtura, biodiversitetin, duke shpëndar turizmin në të gjithë vendin. Ne nuk konkurojmë askënd, por ndajmë të njëjtën hartë turistike ku qëndrueshmëria do të jetë flamuri ynë i përbashkët. Konferenca Oqeani Ynë ka mbledhur bashkë ministra dhe politikanë të nivelit të lartë nga gjithë bota, ndërsa i ftuari i nderit ishte ish sekretari amerikan i shtetit John Kerry, që përshëndeti eventin duke folur mbi planet e përbashkëta për menaxhimin efektiv dhe zonat e mbrojtura ujore. Edicioni 9 i kësaj konference që po zhvillohet në Athinë ka për qëllim evidentimin e rolit kryesor që ka MSDU në forcimin e dialogut për ruajtjen e oqeanit.